Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se erdhët në program. Shpresoj të jeni mirë, ta keni nisur mbar ditën, shpresoj të jeni me ne sepse në fund fundit do kalojmë shumë mirë. Ju e dini, është gjithmonë traditë që unë t'i them këto fjalë në hapjet e programit, sepse me thënë të drejtën kështu ndodh. Kalojmë shumë mirë së bashku. Duke filluar nga ky moment deri në orën 11 jemi bashkë në transmetimin tonë të drejtë për drejtë me gjithçka që kemi përgatitur për ditën e sotme, me receta të cilat do të vinë vetëm pas pak nga Florenca. Kemi dy receta të cilat do ju pëlqejnë, se janë të dyja me brum, dhe kur ka brum, të gjithëve na pëlqejnë, kjo është pak por e sigurt, po përveç se kemi dy receta të cilat janë të shkëlqyera, edhe njëra prej tyre është festive, duke qenë se jemi në prag të festës. Madje sot duhet të jetë, kam përshtypjen unë, e premte e shenjtë për të gjithë besimtarët e krishterë, kështu që gëzuar Pashkën të gjitha tyre që e festojnë. Dhe ne sot do bëjmë bukën e Pashkëve, por jo vetëm kaq, do bëjmë edhe një recetë tjetër, kështu që kemi një kombinim të shkëlqyer që unë mendoj do ju pëlqej shumë. Ndërkohë, përveç kësaj, pra pasi të gatuaj me Florencën, tek e cila unë ndjes do shkoj vetëm pas pak për të realizuar të dyja recetat, do të kemi të ftuarit tan. Do të nisim me një lidhje Skype nga Kosova. Do të kemi këngëtaren e mirë njohur Lori e famshme, Lori Kaçka, e cila ka bërë një bashkëpunim muzikor me një këngëtare në Kosovë. Do ta kemi në program për të folur pak me të, për të folur për këngën, por jo vetëm kaq, ka një dy element mendoj unë interesant që do doja të bisedoja me ta dhe që do t'i sjell në vëmendjen tuaj, se kam përshtypjen do ju pëlqej shumë edhe elementet e tjera të cilat do t'i diskutojmë. Përveç kësaj, në fund të programit do kemi tjetër një vajzë e cila do vi këtu në studio. Në fakt është një vajzë, një zonjë, e cila është shumë e veçantë. Para një herë sepse sot mos gabofsha unë futet për herë të parë si pjesëmarrëse tek Style Star Show, që është produksioni ABC-s. Për sa i përket, madje mund ta quaj Style Starin të vetmin spektakël i cili flet për modën, flet për fashionin dhe i jep mundësi të gjithë atyre që e duan këtë botë që të shpërfaqen. Kjo vajzë do të futet sot atje, por nuk është ky qëllimi kryesor pse unë e kam ftuar sot në program. E kam ftuar sepse ka një histori shumë të veçantë të cilën do ta diskutojmë së bashku. Një histori si në përralla. Do me thënë, kur ne ta tregojmë, do kuptoni që kjo mund të ishte shumë mirë versioni shqiptari i Hirushes. Nuk po flas për pjesën e dashurisë, me sa di unë e ka gjetur bashkëshortin komu përpara, po për gjithë pjesët e tjera, elementet përbërës të një jete të lumtur, të një jete të përvuajtur, e cila më pas ka kaluar në lumturi, realisht mendoj që është një nga ato historitë e cila do thoni wow kur ta dëgjoni në fund. Kështu që na ndiqni se kemi shumë për t'ju thënë e për t'ju treguar për këtë ditë të fundit të javës, për këtë ditë të premte. Tani po shkojmë me vrap ose me hap te Florenca, e cila po bëhet gati për të sjellë recetat e saj. Mirëmëngjes, Florenca. Mirëmëngjes, Alban. Recetat e saj të shkëlqyera. Ç'është ajo? Sa që ka fry. Po, pikërisht për këtë, mirëmëngjes, Anvisa dashura, se më gjetët në vrullin e punës, sa Albanit më thot që po mprek Florenca, e pres gjithmonë me tavolinën plot. Aman, ku ka më mirë? A disa i numri jam unë që më prejtë tavolinën plot? Po, pra. Ska gjë më të mirë se sa të të presi me tavolinën plot, ju betohëm. Pritë ndrojnë qikë syzat, Alban, se i ka më të mira këto tjera. Ashtu, tani, pritë, po ke të zhduk një dy tre gjëra unë, që mi ke lënë ti këtu, edhe që janë reklamat të pa autorizuara, dhe unë pam, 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 se një njeri i cili jam shumë i kujdesëm në këtë pjese, kam edhe një departament poshtë, marketingu i cili më vratë, kështu që i heqë, avash, avash. S'ke problem ti, se ti jetë e produktit, që ke punë? Po. Me këtë pjesë merem unë. Po. Shikoni se sa është fyrë këj brumi. Po, pikërisht nuk e engacmova, do të engacmoj tani, shpet e shpet për të bërë formën e kulacit, dhe në konë që ne do të afusim në furë këtë gjënë, që unë e kam bërë gati, që ajo të piqet sa ne, të bëjmë brumin tjetër. Pra. Që ta shikojnë Anvisa se si e kam bërë unë atë brumin. Pra, ne, ose më sakt, Florenca e ka para përgatitur sigurisht brumin se duhet vi. Duhet vi goxha. Do bëjmë pra bukën e Pashkës. Kjo është receta e parë që ne do të realizojmë ditën e sotme. Unë mendoj që gjithë të krishterët din të bëjnë bukën e Pashkës. Ne ju bashkohemi atyre pra të realizojmë dhe një bukë Pashke, pse jo. Në basen, do një element që Florenca ka shtuar në recet, mund t'i duket interesant e mund t'a shtoni edhe ju në recetën tuaj të ditës. Shtu që, për të qënë të qartë, edhe të kështu të... Si shtaj, me duar të pastë? Jo, jo. Me mundje të këthjelën. Me mundje të këthjelën. Florenca, brumin e ka bërë që mbrëm e ka lënë të vi, ka është gati për të punuar brumin. Ndërko,
sa ne të vendosim brumin për të pjekur në furë, Florenca ju tregon se si e ka bërë mbrëm këtë brum dhe realizon këtu. Kaq është e gjitha. Okej? Okay? Jemi të qartë. Po. Sa u lodha më. U qartësove dhe vetë më duket. Po, ti nuk e kuptuar, do më thënë, nuk e ke kuptuar që unë ja qartësoj një herë vetës, pas e të tjerë. Po, normal, se po se kuptove dhe se kuptove nësë tjetëri. Se kuptore, e vërtet. Po, atëre, ta zbulojmë këtë brumin e famshë, që është bërë kaq i mirë. Shumë mirë, po, shumë mirë. Thjesht zireni, si çdo ta ze unë, lëreni në darke në ambient jashtë sigurisht të mbuluar, e të nesërmen gatueni dhe kur të vi orari hajeni. Ndërkohë që Florenca hap, pra brumin. Po. Pritja shpami e bukur kjo, se do fusja grafiken, po pritë se kjo është kjo brumi që hapet, kështu. Po, ja, duhet hapet. Po, me sa shtrej sa e paske bërë. Po, që të mos i dali asë një pikë ajer, pra ndaj është realizuar, kështu është bërë me pore. Do më dimosh dhe ti pak. Po, ku di unë i shkreti, kam frikë se mos... Jo, këto ti marrë, këto, okej, po. Se e kam rrotulluar edhe poshtë tasit. Po, e paske e ke mbështjellë kështu vendse. Po. Ja, se kjo është pamje. Një minutë tani të marr një fikun që të. Ja, të marr një fikun kështu. Ja. Se është brum ai, nuk do ta hedhim. Po, pra po. Po, edhe se heqim pak, nuk do na dali kulaçi pak më i vogël as një gjë tjetër. Pak më pak, ok, po. Ska, nuk prish punë. Se mos na mbetet në një ashtu mushama aty. Mushama? Qese, mushama, ku i gjetë një? Ja. Aki? Tani. E hedhë të dhe. Këtë brumin, të cilin unë e kam bërë dhe është në këtë formë, do t'a shtyp. Ja kështu, që ti bjerë në veli, edhe ju duhet t'a bëni këtë gjë, pambarësi se në gjiti në duar, se... A mund të të ndimoj pak? Po. Të lutëm? Jo, nuk i kënë matë, ban, mos kimera. Mje, me ndova. Jo. Tani, ti do më hedhësh pak mjell këtu në tavolinë. Nga këtë mjelli këtu? Po, që kam aty. Ta marrë një lukë? Jo, jo, hidhe këshuar. Apo kështu? Hidhe me sportivitet. Me... Jo, pa duar. Hidhe me sportivitet. Mos i luaj tasin, Alban. A, shtu. Mua më kërkon të bëj gjëra sportive? Po, përja. U s'kam lidhje me sportin. Dhe hapim brumin. Tani. Me atë spatullën plastike, Alban, të lutem shumë. Kjo është tu, apo jo? Po. Se spatullë, ja. Ta mbledhim pak. Ja, ta hequn pjesën më të madhe. Ti dhe hequn pasaj. Si është ajo, si të populli, e kruaj unë. Po. Sepse një qik na iku atje ke letra, dhe një qik tu na bëhet kulaqi me i vogër, po punë e madhe, dhe themi neve. Ska gjë. Edhe mund mos e bërsh si të duash, se ti e ke fiksim këtë gjë. Jo, unë, jo, shumë mirës, nuk ka nevoj fare. Okej. Atëherë. E dhja këtë gjë. Ndërkohë që ti punon... Duat ju thema në visave, mos quditen me këtë pjesën që në gjitë, sepse brumi nuk duhet jetë brumi fort bjureku, duhet jetë i këti standarti. Pra duhet jetë i butë. Po, duhet jetë i butë. Ndërkohë që Florenca vënë pra këtë proces, më jep një grafikën tani, se unë pra ndaj nuk e ndërpreva, si shte pamje shumë e bukur ajo heqja e brumit, të kudi unë të paktën për mua shumë e bukur që i duha brumrat. Buka e pashkëve është receta e parë që do të bëjmë ne bashkë ditën e sotme. Na duhet për të realizuar këtë recetë 800 gram mjell, 10 gram maja, 4 vezë, 100 gram sheqer, 100 gram mjalt, 100 ml qumësht, 100 ml lëng portokalli, 150 ml ujë, duhet lëkura e një portokalli, më saktë, këtë portokallin një do shtrydhni, ruajni dhe lëkurën, se duhet, 150 gram gjalp, bajame të coptuara, vez të zira për dekor, një vez për lyërje, dhe vanilje e kripë. Atere, ja kush brumi, pastrova dhe pak duar tu. Po shumë mirë. Edhe, i bëjmë dhe një të punuar tjetër kështu. Veze kuqe, paske për veze të kuqe. Po, i bëra pra. Se do vendosën të buka, apo jo? Po, të buka. Ok. Se duam që kulaçi deri në fund të na piqet, e? Po, mundësisht. Dhe do piqet pa diskutim. Prandaj po e bëjmë këtë gjë. Gjithmon duhet të palos një disa herë brumin. Ja, shiko si mbështillet këshu. Unë të bëni dhe duke e palosur, e? Duke e hapur dhe e palosur, po dhe ajo... Në formën që e bëj unë, bëhet. Unë kulaçin e pashkëve e dua shumë, më pëlqen, dhe kur e bëj, edhe po mos e hajnë të tjerët,
deri në fund e përfundoj e haj vet. Tani do bëjmë një zgjatim të tillë dhe do ta presim në tre pjesë. Një, dy, tre. Tre. Atëherë. Gjithmonë do ta mbani enën me miell që të mos ju ngjisin duart. Besoj e shikoni që brumi duhet të jetë i butë. Është brumi lëshuar. Po. Okej, shumë mirë. Dy dhe një tjetër. Mbledhim këto anët, ta pastrojmë që këto, se do më pengoj tani për të bërë atë gërshetin. Së të më ngjisi, të edhe dhe pak tu. Ky kulaçi do kotë në dispozicion, prandaj edhe ne e përfituam dhe e bëm që shmbrëm. Atëhere, më duhet të filloj të bëj ripat. Okay. Ka që lëshuar të tje? Po, kaq. Dëgjo, sa më i butë të jetë, aq më e butë bëhet edhe buka. Mirë, në rregull, nuk e di. Jam me plot gojën mund ta them ignorant në këtë rrugë, në këtë pjesë të kësaj recete, në këtë bukën e pashkëve. Domethënë nuk e di, nuk. Edhe këto rripat sa më të gjatë i bëjmë, aq më i bukur dhe më i mirë del gërsheti. Le të dalim pak nga ajo mbulesa, nuk na prish në një punë. Jo, s'ka problem. Ta kalojmë këtë këtu, se rrugulloj pas e prapë, bëjmë të dytën. Se po nëzitoj, duhet të përfitoj ko që të na... Që ta fusim në furë dhe pas të realizojmë brumin. Po, pas të brumi bëhet shumë kolaj, Alba, okay. Nuk është problem. Që ta shikojnë anë visat. Po. Do bëjmë një gërshetë, okay. me tre ripa. Tani 25 gërsheta nuk e bëjmë dot në sikur, nga? Jo, bëhet edhe me 4, po është pak më i vështirë në mbështjellje me 4. Duhet mbash një letër aty, të shkruash 1, 2, 3, me 4. O, që ka matematikë, ja. Po, që ta një të arrosh. Lërë, nuk... Anvisa ta bëjnë më havash, nuk është nevoja të nëzitojnë në shpi, se do kënë kohën e plotë të tyre. Atëhere, do t'i marrë të tre gërshetat, do t'i kthej për këshu se e bëjnë më kolaj në këtë pozicion. Vertikalisht, më dhuaj nëse du të t'i mojnë do një gjë. Jo, asë një gjë, Alba, s'ke qatë më bësh. Ke bërë në jërë gërshet? Po, gërshet po, ja bëjti me bje. A shua? Në flok po. A shua? Po. Po, në brumë s'kam bërë akoma, në flok po. Po, mirë. Ja. Atëhere, fillojmë hedhim këtë. Një gërshet këtej, e një gërshet andej. E një këtej... Pritëse mos e nga tarojmë tashi. Mos më nga tarojmë, Alban, pusho. Më kujtohet aja kënga në nëmoj do pres gërshetin. Këngë partizanësh. Po pra. Është edhe një film me partizanë që pret gërshetin. Nusja dhe shtetë rëthimim duket. E gjeta. Mos më huto, Alban. Gjithë shkeve u po flasë me publikun, vazhdoti. Okej, da se po më thoje mua. Jo, e kam me publikun, e kam me stafin, e kam me gjithë njerëzit e tjerë përveç teje, se ty s'dua të të fokusoj nga receta. Atëhere, po, gërshetin e bëm, dhe më duhet tava... Timoshenko, me gërsheta. Më duhet tava këtu pranë, Alban, të lutem. Ere Timoshenko, atë tavën. Edhe Ukrajinësit, veta ka në arruan, Timoshenko. Këtu, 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 mama. Po më kujtua, moj, që të them.
duke në mes pse. Je duke parë filmin Titanic të? Jo, jo, Timoshenko është gjallë, nuk është film, është njëri ish kryeministri i Ukrainës. Ajo, ajo zonja me gërshet të madh në kokë. Po, zonja me gërshet. Ja, shikoni tani, prandaj e kisha vendosur këtë formë këtu, sepse, këtu do vendos vezët, por nuk do t'i vendos tani shumë veta, i vendosin qysh në pjekje, në fur, unë jo, i kam zirë dhe momentin që eqim atë, do t'a mbush në qëndër me vezë. Mirë, në regullë. Sepse nuk disi mund të reagoj fura me vezët e zjera. Po, mund t'i prishi, e vërtet. Mund t'i prishi, dhe tani do t'a lyem me të verdhën e vezës. Një verdheze, dy e verdheze, tre verdheze. Po pëlqen? Të pëlqen kulaçi? Po pëlqen shumë. Më gjeni ndonjë gjë tjetër me gërsheta? Ajo është ajo kënga e me gërsheta? Jo, thash. Bishta leca të palë palë. Jo, këtë se di kam unë. Se di se ti? 25 gërsheta di unë, o 25 gërsheta. Ti numërova, pa fjeta. A është e, kujtë është, Elifarës kjo, apo jo? Më duket. Po, Elifarës? Po. Apo, të jeshtë? Atere, lyejme dhe ma afroj dhe ato... Këtë të afroj? Kë? Bajamet e prera. Bajamet e prera. Urderoni, ta alargojnë që këtë? U, jo do nga duhet. Jo, s'do nga duhet. S'do nga duhet për brumin? Po, do nga duhet për brumin, po s'do t'a bëjmë bërsh gërshetin, më kupton? E, okej, po nga duhet apo s'na duhet? Jo, nuk nga duhet, jo. Okej, që ta heqë. Kjo pjesa e lyrjes vezve në këtë gërshet, shumë veta, për shumë dhe ngrejnë një gërshet dhe fusin vezve në aty brënda. Brënda gërshetave? Po, po nuk më pëlqenë sepse mund të lëshoj boj vezve, edhe i japi një ngjyrë dhe ajo pjesa mua kur lyroset kulaçi, nuk më pëlqenë fare. Ne ja ku kemi vezët. Po, ja do t'i tregoj se qa do bëjdhe me vezët unë, ndërko. Që do bëjdhe me vezët? Ja, do t'i lyje me pak vaj, se janë të pashkëllqyre ato. A, du të të shkëllqejnë, a? Po, pa tjetër. Oke, ja. Vezë të kuqe. I bëjnë dhe me ngjyra. Po, po, i di me dizajnë edhe ndryshme me... Alban, kjo është gati? Po, ta me ndosu në furë? Jo, pritë, bajame. Edhim bajame. Në fakt, katolikët nuk e përdorin me bajame. E përdorin me susam. I vendosin susamë? E, po, unë kisha vërë në recetë bajamet e grira, si ortodokse që jam. Ska që? Por... Pse ortodokse ti përdorin me... Po, me këshumë dërsa... Po, mirë, javën ti do të apojmë... Prapin e këtë... Ta bëjmë me susamë, ta bëjmë me susamë. Mirë. Ta bëjmë me susamë, s'ka problem. Katolikët përdorin... Ja. Bajamet. Ja, kjo është kulaçi, do t'a fusim në furë për 180 gram për 30 minuta. 30 minuta, 180 gram dhe do jetë bërë. Jepë më edhe njëherë grafikën të kësaj recetën, ndërkoj që do ju bëjmë tani, do ju themi për vezët edhe për pjesën e brumit, se si e kemi bërë. Se vetëm përfunduam recetën. Atëherë, buka e pashkve, do t'a realizojmë duke përdorur 800 gram njëllë, duke përdorur 10 gram maja, duke përdorur 4 vezë, 100 gram sheqer, 100 gram njallë, 100 ml qumësht, 100 ml lëngë portokalli, 150 ml ujë, lëkura një portokalli, 180 gram gjalpë, bajamet të coptuara, vezë të zjera për dekor, një vezë për lyrje, vanilje dhe krip. Ato që shikoni në ekran janë përdoru për të realizuar brumin pra të bukës së pashkëve, që janë produktet janë të këtu. Të gjitha këto. Tani do ju shpjegojmë, sepse, si që dhe e thamë në fillim nëse na keni ndjekur, Florenca, për shkak edhe të kohës që do brumi që të vi, e ka para përgatitur, e ka bërë që në shpigati, dhe tani vetëm realizuam përfundimin leta quajmë të recetës. Tani do ju të regojmë se si e ka bërë brumin e bukës praktikisht. Eksajt të recete, brumi, si është realizuar brumi. Po, para se të bëjmë shpjegimin e kësaj gjëre, më jep pak një letër. Letër? Po, jo një, po dy dua. Edhe një tjetër, dy. Ti të regoj janë visave, se, hamo Alban, njërën më jep, shiqëpar, shiqëpon. Ti palofës me. Po bën në ashu, si prestigjator, si ideali. Jo, nuk jam aq jaftë. E pra. A, i kishe për të, vetëm për të fshirë, oke. Po, këtë e dua për vezë, tani. Kam një enë me vaj ati, me e për të lutem. Po. Se bëra një tringëllim aty. Ska që. Me litër? Po. I lyëjmë? Po. Me vaj? Po. Po pse? Ja këshu që të shkëllqenjë. Të djenë, oke. Që deri sa keku të në bëhet neve, a i keku, kulaci. Kulaci. Këto të jenë tharë, këto të jenë tharë pak, oke? Oke. Mirë.
se nga ndonjëherë edhe dim që shkëlqejnë dhe bëjmë dhe ndonjë pyetje. Uo, po si shkëlqejnë, me çfarë i kanë lyer, me çfarë i kanë bërë, se jo të gjithë njerëzit e din përfundimisht të kulaçin e Pashkëve. Jo, mirë, mirë, okay, vërtet është. Kështu që mirë është bëjmë që e tregojmë këtë proces. Dhe kjo bëhet kur vezët janë të thara mirë, që të mos i largohet edhe boja. Dhe mua më qëlloj që boja ishte mirë, se nga në një herë... Pa mund të qëlloj edhe keqe, e keqe dhe vezët nuk lyen. Për këtë, mos keni dyshim në atë çfarë keni bërë ju, por mund të ketë fajin edhe boja. Ja, sa të bukre janë. Tani unë po i largoj këtë. Ja të kjanë pra vezët. Tani, unë po largoj jo vetëm vezët, në fakt, po i largoj edhe një dy element të tjerë për i kaloj këtej, sepse zë nga duhet, për shumë bajamet, dhe veza për lyërje nuk nga duhet në këto moment, sepse do ju të regojmë si e kemi bërë bukën, si kemi bërë brumin. Brumin që juve patë deri tani dhe ne futëm në furë duke bërë gëshetin me kulaqë. Atëhere, po. Atëhere. Do filloj me vezët, si zakonisht. Po, për para se ti rrah vezët, do t'ju tregoj për majan se si t'a bëni. Tu kam pak ujë, ujën duhet a keni të ngrot. Dhe do t'hidhni... E hodha, oke, mi, haj. Do t'hidhni majan. Mi, jo se duhet t'shkojmë në publicitet, me gjitha të bashdoja, s'ka problem. Vetëm këtë të tregoj dhe në kohën që unë do rra dhe do përgatis mbushjen e brumit, do t'a lëmë një anë këtë dhe kjo aktivizohet. Shikoni, qëfarë të bëjmë neve ta? Ne do duhet t'shkojmë, së është ora e 27, kështu që detyrimisht do duhet të shkojmë, të shojmë ofertën që Top Shop ka për ditën e sotme dhe është një shtryse fantastike e Delimanos, jo realisht dhe ju shërbej shumë dhe ka qmim shumë të mirë. Pastaj, pasi të shikojmë ofertën e Top Shop, ne do ju presim këtu. Sa të këthemi, do të realizojmë pra, do ju të regojmë mënyrën se si e kemi realizuar brumin e bukës e Pashkës. Kështu që, mos undani ka ne, shojmë Top Shop dhe rikëthemi. Mirë se u rikthyet në program, jemi tek këndi i gatimit në Florencën për ditën e sot, me përgatuajmë bukën e Pashkëve, duke qënë se jemi në prag të Pashkëve, në pak sot është premtja e shenjtë Mosgabofsha unë, që t'jemi sakt, dhe sigurisht, sa për kemi jurë në festimet e Pashkëve katolike, sigurisht. Jemi duke realizuar këtë recetë, kemi vendosur në furë, është duke u pjekur buka e Pashkëve, sepse ne, se gjithmonë kur them ne, në mundi kam Florencë. Florenca e ka bërë më përpara në shtëpi, e ka realizuar dhe e ka sjell gati. Dhe ne vetëm pas pak do ju të regojmë se si ta realizoni pikërisht bukën e Pashkëve. Por përpara kësaj më lejonit ju them se çfarë do ju duhet. Edhe një herë t'ja u përsëris, pra grafikin do doja të shikoja përbërësit e kësaj grafike edhe një herë, e kësaj recete. Pra, përbërësit të cilët ju nevojiten për të realizuar recetën e bukës së Pashkëve. Atëherë, ju duhet 800 gram miell, ju duhet 10 gram maja. Përveç majas, ju duhen gjithashtu se mund ta shikoni edhe 4 vezë. 100 gram sheqer, 100 gram mjalt, 100 gram mililitra qumësht, 100 mililitra lëng portokalli, 150 mililitra ujë, lëkura e një portokalli, 180 gram gjalp, bajamet e coptuara, vezë të zjera për dekor, një vezë për lyërje dhe vanilje e kri. Florenca, gjithë sy e vesh jemi të këti. Atere, si që thash dhe në fëdhim, pambarësisht se shkëputëm pak prej reklamave, këtu kam hedhur pak ujë të ngrohtë, kam hedhur sasin e majas të birës, hodha dhe pak sheqer, një lukë kafe sheqer. E përzijem mirë, dhe derisa ne të përzijem tek mielli ato produktet e tjera që kemi këtu, kjo mund të filloj të aktivizohet dhe ju pastaj do të hidhni tek mielli dhe do të punoni brumin të cilin do të alini një orë e gjysëm të mbuluar nëse doni që të apichni sa më shpejt. Por mirë është të bëni, të alini, të bëni në darke dhe të nesër më mëgjes të vendosni si që bëra dhe unë sot. Atere, do filloj me vezët duke i rraur. 4 kokra vezë, i rrahi mirë e mirë. Nëse keni makineri, bëheni me makineri se bëhet shumë e mirë. Okej. Vezët mund t'i rrihni dhe me rrafse elektrike, ndërsa në makineri hidhni të gjithë përbërësit aty brënda dhe e bën vetë ajo.
Jo, jo, dakord. Dakord. Është çështje zgjedhjesh. Atëherë, do hedhim këtu lëngun e portokallit. Lëngun e një portokalli, ha? E një portokalli, po. Që ta dim edhe masën. E sakt? Mos zgjidhni portokall të vogël, një portokall të mirë shëndoshur, që të ketë të paktën 100 ml lëng. Hedhim dhe qumshin. Do hedhim dhe lëkurën. Lëkurën e portokallit. Kulaçin e Pashkëve ortodoksët kanë dy përbërës që detyrimisht ja shtojnë. Është mahleb. Okay, dhe është edhe mastika. Është erz. Janë erz, okay. Janë erz, nuk edhe mastika. Këtu. Jo. Katolikët nuk i përdojnë. Okay. Jo e dinë, dhe më thonë, qështja e ndasis, sepse edhe javën tjetër do duhet të flasim për këtë gjë, sepse në fund të fundit do respektojmë pa diskutim edhe ortodoksët, të cilët festojnë pasaj Pashkët të javën e ardhshme. Edhe ata kanë deri diku të njëjtat tradita me ndryshime të vogla, buka e Pashkës për shembull është edhe tek ortodoksët, ama simbolikat janë të ndryshme, se janë kultura të ndryshme, është kisha e perëndimit, le ta quajmë kështu, dhe Bizanti, në fakt, është shumë e lashtë si tradit bërja e bukës së edhe, Pashkëve. Edhe kryqi ju ndryshon. Po, kanë elementet të tyre që diversifikojnë fetë. Atëherë, do të hedhe dhe majan këtu, okay. Dhe do filloj avash-avash të përzi produktet e thata, si që sheqeri, edhe... Po gjalpi ku hymë këtu, tani? Po ja, do të punojmë. Okay, aty hynë gjatë. Regull, tham, më thjesh po pyes. Ti e di, unë jam kurios. Po, atëre do të hedhim edhe majan këtu. Ma largot të lutë e malban këtë. Që në kohët homerike, që në Romën e lashtë është parë, është njohur e ta quajnë pjesa e bukës së Pashkëve. Ka element, tani ta themi troqënë, të vërtetën, ka elementet cilët janë të trashguar nga paganizmi, për shumë veza. Veza është simbolik në paganizm, po? Ka qenë simbolika e vazhdimësisë jetës, po? Rrethit të jetës, po? Dhe përdoret në rastin konkret, pra tek buka e Pashkëve, edhe tek ortodoksët, edhe tek katolikët, si simbolik e ringjalljes. Po, shiko, bëra këtë procesin Alban këtu, përzierjen e miellave, sepse, gjithmonë e kemi thënë, veza mund tjetë me madhe, me vogël, unë po e largoj, dhe gjatë gatimit, mund të përfitoj brumin që dëshirojmë ne duke marrë nga mjeli përsëri dhe të hedhim këtu. Sepse do përzi produktet e thata. Hodha sheqerin ke mjeli. Sheqerin. Sheqerin, do hedhe dhe vanilien dhe do hedhe copat e gjalpit këtu brëm. Kapse gjalpit e ta... Po, okay. Po. Kuptove? E kuptova unë. Për mua s'ka rëndësi, Florenza, rëndësish për ta kënë kuptuar njerëzit. Po. Madje unë nuk do të bëjnë në kubik, se zakonisht e presin këtë gjalpin në kubik, edhe e hedhin këtu, unë do të bëjnë në një form tjetër, më je pak rende në Albanë, po. E ke aty afër lavamanit, pranë lavamanit. Ja, ku është, po. Dhe do të bëjnë në një form që dhe anvisave në base do të ju pëlqej kjo gjëja. Atëhere, do të lyej gjalpin me miell, dhe do të gri në rende. Ja kështu. Shikon Alban? Oh, si sa interesante. Dhe kjo e bën kështu e green? Po, e green. Kjo në fakt bëhet për efekt të tretjes sa më mirë të gjalpit brënda. Po tjetër e pak me ingrirë për shumë? Po tjetër. Do është edhe më mirë? Po tjetër. Po nga temperaturat këtu edhe ka shkrirë. Po tjetër. Bëjnë punën e vetë, ndryqimi, gjitha. Do thonë anvisat, pse nuk e shkrinë edhe... Rinë e rahat. Po. Jo, po këshu duhet. Këshu duhet. Punohet më kolaj? Po, nuk e di pse e ka këtë rol për të bërë. Këtë mund të kishim mësuar në shkollën e guzhinës. Po të ishim. Ne nuk jemi guzhinjera, suna ti. Po, pra këshu që nuk e di. E di që bëhet si procesi ti dhe shumë i mirë kur bëhet këshu. Por në fakt atë përfundimi duhet të shikojmë Albanë. Shive bukën? Po, po, shi sa e mirë që bëhet. Ka dhe një aromë speciale, e? Nga aroma vrapova. Po, është bërthua? Edhe pak. Shumë, edhe pak. Atëherë, edhe kjo punë u bë.
Vate edhe kjo punë, tha. Vate edhe kjo punë, tani më duhet të bëj brumi. Ma largo këtë të lutem, Alban. Të kisha marrë një tas më të madh, e ke aty. Ta marrësh. Ma merr një tas i aty poshtë. Merr një tas të madh që të punoj rahat. Tash dukoj një çik. Ika? Po. Erdha. Ja. Vetëm Florenca, të lutem, duke qenë se ora është e 46, duhet të nxitojmë pak. Recetën e dytë nuk e realizojmë dot. Se bëjmë dot? Ja. Gjuna, gjithë ato përbërës shkojnë dëm. Nuk shkojnë dëm. Pse? I bëjmë javën tjetër. Nuk do t'i ruajmë frigoriferin e Alban ato. Florenca, kjo buka, unë e di që është bërë. U bë pra. Në fakt, unë e di. Po më thonë, është bërë. Me si po presi. Unë po e fik. Po. Kështu që? Tani më hidh mjell që t'bëj këtë brumin unë. Si e do, kështu me sportivitet? Me sportivitet. Me sportivitet. Po jo ke dora ime. E, pa tani që shtu bëj unë. Ha. Jo ke dora ime. Kjo është hedhja e brumit të dëruar të leshikues. Me sportivitet. Me sportivitet. Pse të thoni ju sportivitet? Sepse duke e tundur kështu fut muskujt në punë. Po. Të krave. Po. Të barkut. Mund të bini disa kile nëse e bëni këtë jo. Se të ishte kështu dhe shumë shpeshu këtë. Mjaft, mjaft. Mjaft se. Dhe unë do t'a bëj brumin dhe nuk do t'a largoj nga kjo ena. Do që ndroj këtu. Prandaj zgjodha dhe pak më të madhe. Që ajo të realizoj procesin e fermentimit, të realizoj këtu në këte enë. Po, unë do sjellë bukën e përfunduar tani. Po, sile. Ase, këtu. Sile. Këtë duke gjithmonë e bëmë prapsht, nuk e di pëse. Do më mjëllë? Jo, jo, jo. A, ti heqim të? Hiqi, hiqi, të gjitha. Gjitha. Edhe kjo vezër nuk besoj që nga duhet, bëja me të pojnë bajë se helpet e mbasë nuk i dijet mund të nga duhen, dhe... Bëm një recet impenjative, por të bukur, të shishme, edhe festive. Êshtë shumë e mirë. Ah... Alban. Shumë e mirë. Tani, nxirë Alban se duhet të them diçka. Po, ja. Për këtë... Ta sjo. Ta vendosë këtu unë? Po, vendosë aty. Ashtu sajmi. Do të largosh me kujdes atë qëndrën që të vendosin vezën, se nuk ka kuptim pa i vendosur vezën. Jo, do të vendosin vezën pa tjetër, po më djek mua kjo tani? Pse të djek, po kape me kapse atë? E, me vetë me kapse. Me një kapse, Elban, kemi kapse. Që ta bëjmë tamam. Jo, pa tjetër, pa tjetër. Bëm që bëm një recet, po ta bëjmë tamam. Kemi, jo, ku është kapse. Tani, i heqim mesin. Po. Kujdes, po hape njërë me thikë, mërë mos e prishë. Po jo, se s'ka gjë. Qo si heqë? Jo, mëse shumë mirë është. Të lumë, Alban. Hajë vendosi vezët njërë ati në mes. Je, po... Do t'a heqim edhe kulacin nga jo. Nga jo. Do t'a vendosim se e tiju. Po, në një pjatë të zezë, ose në atë. Dhe këta. Atë. Okej. Atëherë, të ndëruar të li shikues. Sot, do shikoni diçka shumë të bukur, shumë të veçantë, që subi e shpesh të shikoni. Një musliman i cili vëvezët në pjesën e bukës e pashkës. Qa dohet bëja unë tani? Po, të heqë atë. Po, se ta heqën atë? Ja, se mbarova unë të lejdurët e heqën. Shiko, brumi këtu është gati, kjo tani do mbulohet me letër telefon dhe do të lëje të pushoj deri sa të fryet në gjithë këta enë që kemi këtu. Besoj se më kuptuat. Më e qartë nuk mund të ishe. Tani pastrojmë pak vëndën dhe fillojmë procesin e servirjes, po e quaj kështu, të bukës e pashkëve. E pastrojmë tryezën, sa më mirë tjetë mundur, dhe afrojmë, mundë si shpa u djegur, jo si shbëra unë. Jete këkemi dhe bukën e pashkëve, këtu, do t'a vendosim tani, se si t'i vendosë Lorenza, o nuk e di, si t'i a bësh. Ja, se e bëjë, o nuk s'kime rrët. A, është me këtë gjërin. Po, është me këtë gjërin. Me këtë gjërin tu që është shumë i mirë. Po. Po, ullë? Jo, jo, asë i gjë, asë i gjë s'ka. Mos në aprishet. Jo, jo. Tani, ka mundësi të të rriqësh në qikti Alban këtë? Këtë të rriqë, të tu? Të zezën, të rriqë. Me kujdes, me kujdes, me të rriqë, kujdes. Me kujdes. Delikatesën do të të thamësoj unë ty pak. Jo, jo, delikatesë tani, sidomos kur ka kaluar koha dhe unë duhet të mbyllë për pak për një 3 minuta. Ja, 3 minuta, ne... 3 minuta bëjmë namin, thuj. Namin, namin.
Po fërë edhe një, pse e le një kotë? Ta le? Po lërë edhe një? Po nuk desha ti përshja të formën si piramid. Po pse, po punë madhe. E rëndësishme është që... Atëhere, me qënë se... Pa jam i dohjedhshme? Jo, me atëhere, me qënë se e përfunduam këtë recetë, më vjen mirë që qëlloj sot kë kulaq i ëmbël, në ditë edhe më të gëzuara se dita e festës Pashkëve katolike, sepse kemi këtu njerëz që sot kanë ditë lindje. E vërtetë? Si Eldi, Erjoni, okay. Edhe sigurisht Bora që e tham që mëngjes e tha Keli. Kemi tre sot? Tre. Sot opa, opa, gëzuar. Kështu që mblidhuni, festoni dhe hani kulaçin dhe t'ju bëj mirë dhe të keni ditë më të bukura se kjo e sotshme. Jo, no, gëzuar, gëzuar, gëzuar. Edhe 100 edhe shumë mirë, ka koncentruar shumë mirë me Pashkët, realisht. Bravo, shumë e mirë. Edhe është shkëlqyer të lumtur. Jo, të gjitha më pëlqejnë faktikisht. Është një recetë shumë e bukur dhe mbi të gjitha është e shishme dhe është simbolik ku diun bashkimi, simbolik e vazhdimësisë së jetës, etj, etj. Është një gjë shumë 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 e bukur. Dhe pastaj kur kombinohet me këto ditëlindjet që kemi ne në staf, aq edhe më mirë. Nuk e di, bëra mirë apo jo që ja kujtova. Bëra shumë mirë që ja kujtova. Bëra shumë mirë. Bëra shumë mirë, se ja për shembull nuk i dija. Po. Nuk i dija as për ditëlindjeve. Kështu që bëra mirë që më kujtove edhe mua, që ti uroj që mos thon pastaj që Albani është unik që dhe nuk lavuroj. Jo, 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 jo. Më mirë. Ja, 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 ajo nuk do, ajo nuk. Ti vendosim në qendrën që ta mbyllim ashtu siç ta ka. Prisja, po prisja. Tani Florenca se na duhet, ndërkohë që vendos qendron, unë mos haroj që gjithmonë duhet përdorni vajin më të mirë që mund të gjeni në treg sot për sot, që është vaj Gusto, është zgjedhja e çdo anvise tashmë, sigurisht edhe e anvisës tonë këtu në studio, ata kthejnë se është e bukur, e Florencës, por edhe në shtëpinë tona kemi vajin Gusto tashmë, sepse është super i sigurt, është shumë cilësor, është i pastër, nuk digjet dhe nuk lëshon aroma të këqija. Dhe prandaj duhet ta përdorni edhe ju e të shtoni pak Gusto shijes dhe recetave tuaja me vajin Gusto. I kemi dhe pekoqe, merrni sa të doni se gjithë Tirana të shkojë në Korç, janë si i bie, është edhe hëna pushim, kështu që të gjithë do jenë në Korç dhe do të sigurohani për një produkt cilësor e fantastik. Florenca, të lumshin duart. Faleminderit Alban. Tani. Urdhra. Ne nuk arritëm dot ta bëjmë recetën e dytë. Po. E kemi gati, por nuk e bëjmë dot. Po. Ça të bëjmë dhëm në shpirt, që se bëjmë dot. E bëjmë javën tjetër. E bëjmë javën tjetër. Bëj shaka. Jo, bëj shaka. Sepse me thënë të drejtën edhe ajo është një propozim, është shumë më e thjeshtë, është shumë praktike. Super e thjeshtë. Por është një propozim që mund ta bëni në shtëpinë tuaj me këto pitet e gatshme, piadini se si quhen tani se me këto termat, piadinit praktikisht që mund t'i bëni edhe unë në shtëpi për shembull i përdor goxha, këto se janë shumë të shpejta, pam pam pam, dhe kombinohen shumë mirë. Vetëm duhet i dini të zgjidhni anvisa para se ti merrni, provojini me duar që janë të buta, se nëse kur i provoni me duar si përqeses nuk janë të buta, dijen se ato janë të ndënjura pavarësisht nga skadenca që mund të kenë në letër. Ja, këto që kanë të buta. Po. Ka shumë rëndësi kjo. Ja të kështë. Javën tjetër do t'ju tregojmë se si mund t'i përdorni një recetë e cila është për të lëpir gishtrin, me thënë të drejtën. Tani, mos harroni asnjëherë që ju keni mundësi të ndiqni gjithçka që ndodh program, përfshirë këtu dhe recetat që realizon Florenca në studion tonë, në kanalin tonë zyrtar në YouTube, ABC News Albania, njëkohësisht edhe tek abcnews.al në faqen tonë zyrtare në internet, por edhe në Facebookun dhe Instagramin e ABC së mëngjesit dhe njëkohësisht edhe tek Facebooku im personal dhe tek Facebooku personal i Florencës. Ne jemi kudo, mjafton që ju të keni dëshirë të kaloni këto orët e paradites me ne. Faleminderit që keni ndjekur këtë rubrik, gëzuar të gjithë të krishterëve Pashkën. Pa, gëzuar, gëzuar. Dhe Florenca, faleminderit. Do shihemi të hënën bashk, fundjavë të mbar. Faleminderit. Ndërkohë, ne bashkë të dashur miq shihemi vetëm pas pak. Vetëm pas pak do të kem në Skype një këngëtare e cila është gjëja e njohur në vendin ton, Lorin, dhe do të promovoj sot këngën e saj të re. Pastaj kemi ato historinë e bukur e të veçantë të, siç u thash, të hirushës shqiptare, kështu që ta quaja unë, e cila sot futet në fakt për të marrë pjesë edhe tek Style Star këtu në ABC. Vetëm pas pak.